Të dielën e 17 tetori, qytetarët e Kosovës ju drejtuan kutive të votimit për të votuar kandidatin e tyre, i cili do t'i drejtoj për 4 vite në komunën që ata jetojnë. Surpriza e këtyre zgjedhjeve lokale ka ardhur nga partia në pushtet, Lëvizja Vetë Vendosje, e cila aktualisht ka pushtetin në nivelin qendror. Sipas rezultateve paraprake, nuk ka arritur të fitojë në asnjë komunë të Kosovës. Teksa procesi i numërimit të votave është drejt fundit, rezulton se 21 komuna nga 38 në total kanë shkuar në balotazh. Sipas ligjit për zgjedhjet lokale, raundi i dytë i zgjedhjeve ndërmjet dy kandidatëve, të cilët kanë fituar më së shumti vota të vlefshme, mbahet 4 javë pas raundit të parë, pra më 14 nëntor. Ndërkohë janë zgjedhur drejtuesit lokal për 17 komuna të tjera. Fituesja e këtij raundi të zgjedhjeve është Lista Serbe. Rezultati në komunat e banuara me shumicë serbe ka qenë i pritshëm, ku sipas rezultateve preliminare, Lista Serbe ka fituar në 9 komuna nga 10 ku garonte. Ndërkaq, e dyta renditet Partia Demokratike e Kosovës, e cila në këtë rand zgjedhor mori pa balotazh 4 komuna: Skënderaj, Mitrovic, Ferizaj e Hante Lezit. E treta është Lidha Demokratike e Kosovës, e cila ka fituar në Pej e Lipjan. Ndërkohë Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ka marrë Suharekën dhe Edeçanin. Disa nga komunat e rëndësishme që do të kenë nevojë për një raund të dytë, pasi shkojnë në balotazh, janë Prishtina, Prizreni, Gjilani, Podujeva dhe Gjakova. Kandidati i Lëvizjes Vetëvendosje për kryetar të Prishtinës Arben Vitia dhe ai i LDK-s për Parim Rama do të përballen në balotazh, e cila do të jetë gara finale për të marrë drejtimin e kryeqytetit. Ndërsa në Gjakov, Mimoza Kusari Lila nga Vetëvendosje do të garojë kundër kryetarit të deritanishëm Ardian Gjini të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës është subjekti politik më i votuar në zgjedhjet e djeshme në Mitrovicën e Jugut sa i përket kuvendit komunal. PDK-ja ka marrë 39.79% të votave për kuvend komunal, kur janë numëruar 99.25% të votave. Në zgjedhjet e së dielës, sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, morën pjesë rreth 43% e qytetarëve të Kosovës me të drejtë vote. Në zgjedhjet lokale të vitit 2017, numrin më të madh të komunave, 8 prej tyre, e pati fituar Lidhja Demokratike e Kosovës. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës pati fituar në 7 komuna, Partia Demokratike e Kosovës në 5, ndërsa Lëvizje Vetëvendosje në 3 komuna. Aleanca për Kosovën e Re dhe Nisma patën fituar nga 1 komun, si dhe 2 kandidat të pavarur fituan në 2 komuna. Lista Serbe pati fituar në të 10 komunat e banuara me shumicë serbe, si dhe Partia Demokratike e Turqëve të Kosovës në 1 komun. Dje kanë përfunduar zgjedhjet lokale në Kosovë dhe natyrisht vëmendja ka qenë e përqendruar në atë performancë të këtyre zgjedhjeve në Kosovë, ku me sa duket në round, natyrisht që nuk përfundon këtu, do të ketë një round të dytë, pasi 21 komuna tashmë do të shkojnë në roundin e dytë për kryetarin. Por megjithatë ka leximë më njëherë pas ditës djeshme, ka leximë në lidhje me rezultatin e këtyre zgjedhjeve, ka leximë nga ata të cilët janë kritik të Albin Kurtit, ashtu siç ka dhe leximë nga ata që janë mbështetës Albin Kurti. Do të flasim sonte në këtë studio, Vetëvendosja, 8 muaj pas fitores në zgjedhjet e përgjithshme. A fitoi apo humbi në këto zgjedhje? Për këtë jemi me Agon Maliqi, politolog, analist politik. Përshëndetje, mirë se erdhe Maliqi sonte në Spotlight. Është me ne gjithashtu Roland Beko. Përshëndetje Beko, mirë se erdhe sonte në Spotlight. Është Pano Soko, Nisma Thurje. Përshëndetje Pano, mirë se erdhe. Është gjithashtu me ne në lidhje Skype Adri Nurellari, antar i kryesisë së Partisë Demokratike të Kosovës. Përshëndetje Nurellari. Përshëndetje, mirëmbrëma ty edhe mirëmbrëma dhe mysafirëve të tjerë. Është gjithashtu edhe Dardan Molliqaj, kryetari i Partisë Socialdemokrate të Kosovës. Përshëndetje Molliqaj, mirë se erdha. Përshëndetje. Përshëndetje edhe për ju në studio. Pyetja e parë në fakt është se si duhet ta lexojmë këtë rezultat, dhe kjo besoj do të na hajë edhe kohën më të madhe këtu në studio, por përpara se sa ta japim një përgjigje me panelistët tanë, ku që presim të vijë edhe Ben Andoni në studio tek ne, le të ndjekim se si e ka lexuar këtë rezultat paraprakisht kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. E ndjekim dhe kthehemi. I shumë pritur në daljen e tij publike një ditë pas zgjedhjeve lokale të 17 tetorit, kryeministri Albin Kurti, i partisë të cilit në raundin e parë nuk mundi të marrë asnjë komunë, e përktheu rezultatin si një fitore. Në dukje i qetë, kreu i qeverisë së Kosovës u shfaq i kënaqur me rezultatin, megjithse në këtë raund fitoi 3 komuna, ashtu sikurse edhe 4 vjet më parë. Në raundin e dytë të zgjedhjeve, Lëvizja Vetëvendosje do të fitoj komunat në të cilat është në balotazh, tha Kurti. Tash që jemi të parët, edhe
në nivel komunal, edhe në nivel parlamentar në Republikën e Kosovës, pa dyshim që kjo na bën më të kënaqur sepse kurs kemi qenë më të fortë. Kurs kemi qenë më të fuqishëm. Në balotazh synojmë të fitojmë kudo që jemi në balotazh. Dhe prandaj po them që kandidatët e vetëvendosjes do të angazhohen për ditë për çdo votë. Kurt shtoi se nuk mund të bëhet krahasimi zgjedhjeve lokale me ato të përgjithshme. Sa i përket zgjedhjeve të 14 shkurtit, unë nuk besoj që mund t'i krahasojmë me zgjedhjet e 17 tetorit, sepse ju e dini shumë mirë në atë listën tonë për bashkët, në krye të listës kanë qenë tre njerëz që sot drejtojnë tre institucione. Me atë listë ku presidentja, krye parlamentari dhe unë jemi në krye, nuk ka së listë më edhe kushe disa vjetë e dekada, praj nuk mund të krahasojmë atë listë me këto lista. Dhe problemet lokale janë të natyres e tjetër për atyre nasionale. Kryeministri Kurti pranoi se fushata e deritanishme për zgjedhjet lokale është bërë me terma nacional, por këto 4 javë si pas ti, deri në raundin e dytë, është kohë e mjaftueshme për të sqaruar me elektoratin çështjet lokale. Lëvizja vetëvendosje ka folur pakrahasimisht më shumë për çështjet nacionale sesa për çështjet lokale. Nëse e keni parasysh përshtypjen, imazhin e vetëvendosjes është shumë më tepër i fortë e i qartë tek qytetarët çështjet nacionale. Ne i fituam edhe 4 javë tash që të flasim për çështjet lokale. Po të kishin fituar këta kandidatët tonë në brëm, do ishte më mirë për qytetarët. Por më duhet t'ju them që sa për neve, base më mirë është kështu sepse i kemi edhe 4 javë si lëvizje që ta sqarojmë veten tonë për çështjet lokale. Ky pra ishte deklarimi i sotëm në një konferencë, komunikimi i sotëm në një konferencë për shtypi Albin Kurtit, kryetarit të vetëvendosjes, kryeministrit të Kosovës, në një përpjekje të parë për t'i analizuar këto zgjedhjet vendore të që u zhvilluan ditën e djeshme në Kosovë. Natyrisht ai tha që do të ketë analizat më të tejshme me kryetarët e me kandidatët për kryetar të komunave, por natyrisht edhe brenda partisë në lidhje me performancën e partisë dhe ndoshta një reflektim më të gjatë në lidhje me këtë dhe këtë imponon natyrisht edhe kjo periudhë pauze, le të themi, apo fushate, derisa të shkojmë në balotazhin e 14 nëntorit, ku 21 komuna do të vendosin përfundimisht se cilin do të kenë kryetar të komunës së tyre. Për të marrë një opinion të parë në lidhje me këtë çështje, dua t'i kem edhe njëherë Mulliçajin dhe Nurellarin në Skype. Nurellari, ka arsye për të festuar vetëvendosja apo arsye për të reflektuar? Po, si pare nga qërja kryeministrit, a ishte duke u sforcuar me kreativitetin e ti dhe me atë dalgët e fjalëve pa kuptim që thotë shpesh, për të mbehur atë që ishte shumë e dukshme, që faktikisht është përgjysmimi i votave të PDK-s në Kosovë, më falë të vetëvendosjes në Kosovë, edhe rimbëkembja e PDK-s, LDK-s dhe AK-s, pra opozitës. Lajmotivi i këtyre zgjedhjeve është që fluska e madhe, të lëmbasja e fryrë populiste e Kurtit e cila siguroi mbi gjysmën e votave, 50.7% të votave në zgjedhjet e kandidatëve të Kurtit atë më të përgjysmuar, kjo si pasoi e zhgënjimit, dështimit, mashtrimeve të ndryshme, skandaleve pa numër sa qeverive, por edhe si pasoi e dështimit të vendvendosjes në nivelin lokal, ku asnjë prej komunave që ka qeverisur nuk është rizgjedhur në raund të parë, si do duhet të pritej po të kishte një qeverisje të mirë, sikur si rasti i PDK-s me Ferizajin. Pra, ishte një orvatje për t'i folur vetëm njerëz vetë, për të mos u dekurajuar, duke përpjekur që të portretizonte një humbje të dukshme e të qartë, duke shitur atë si një lloj fitore të Pirrës, lloj të vet, domethënë, duke thënë që prapë jemi akoma të parët. Duhet kuptuar që kjo garë nuk është vetëm çështje e votave të marra në nivel shtetëror, por edhe e komunave. Sepse një gjë është me mbajt topin në futboll dhe një gjë është me shënu gol. Kështu që fakti që vetëvendosja nuk ka shënuar asnjë gol, pra nuk ka marrë asnjë komunë pa balotazh. Dhe ndërkohë PDK-ja ka marrë 4, LDK-ja ka marrë 2, AK-ja ka marrë 2. Gjitha këto tregojnë që këtu kemi një rrimë këmbë, një ringritje të opozitës dhe kemi një ndëshkim të qeverisë.
Okay. Qof nivelin qendror e qof nivel lokal. Qëndrojmë këtu se dua ta pyes Molligjën një opinion të shpejtë të parë edhe Molligjën në lidhje me këtë. Kemi një rimëkëmbje të opozitës sot thot Nurellari dhe një shuplak për qeverinë. Unë besoj që në radhë par ajo që ka ndodhur dje është një shpjegim ose shpërfaqje shumë më e thellë e çfarë lloj pushteti dhe çfarë lloj mentaliteti ose ideologjie ka partia më e madhe në pushtetin në nivelin nacional. Dhe ky krahasim që tani po bëhet në Kosovë dhe jo vetëm në Kosovë, nuk është imponu e as propozu nga asnjë forcë opozitare apo nga ndonjë kritik i qeverisë, vetë qeveria Kurti dhe partia vetë vendosje ka imponuar diskursin për një muaj të tërë në Kosovë, që ajo që ndodhi me 14 shkurt të këtij viti, pra ajo që është referendum, do të bartet dhe do të zgjerohet në tërë Kosovën. Madje në secilin paraqitje kryeministri Kurti, në vend që të ofronte shpjegime, zgjidhje e diskutime sociale, e shoqërore, politike për problemet në nivel të qeverisjes lokale, prezantimet më të mëdha ka qenë që sa vite njeni kandidat, që nëse më dëni mua nuk mund më sta dëni këtë, se unë i besoj këti e ai më beson mua, pra e ka shpërfaqur atë e cila ai tenton ta thotë që në politikë, në vetëvendosje, nuk ekziston shumësia, e madje as mendimi autonom, por ekziston njeshi. Dhe tani kur ka marrë një rezultat shumë të dobët, ka një tendencë të përshkruhet se ky është rezultat i mungesës së kuadrave të vetëvendosjes. Por kjo mungesë ke parasysh atë që tha në lidhje me krahasimin e listave, që lista e 14 shkurtit që kishte 3 krerët e shtetit nuk mund përsëritet për vite të tëra. Po këtë po dua të them. Mungesa e kuadrave të partisë në fjalë nuk duhet kuptohet si mungesë shkatësisë për të gjetur individ apo si rastësi. Kjo vjen ekskluzivisht sepse Albin Kurti në botë kuptimin e tij për politikën e ka të lidhur krejtësisht dhe të reduktuar politikën në atë që ne e quajmë në njeshin, pra të mbyllur jo vetëm në kuptimin e një udhëheqësi, por në kuptimin edhe asaj të shpjegimit politik që është krejtësisht i mbyllur. Dhe si rezultat i kësaj, në partinë e vetëvendosjes kanë mbetur ja disa njerëz të cilët kanë lëvizur në përparti të ndryshme, si që janë dy nga kandidatët i Gjakovës dhe i Mitrovicës, ja disa dogmatik që kanë mbetur me inercion aty, dhe para qytetarëve tani nuk ofrojnë kur gjo tjetër përveç njeshin. Fotografim Albin Kurtin dhe, si më thonë, afërsim Albin Kurtin dhe anas tjeltas. Albin Kurti kur shkon në fushat, ka zënë histori të njohes me kandidatët. Shiko, Molligjaj, më fal vetë pak. Dakord, këto natyrisht që kush janë kritikët e Albin Kurtit gjejnë të gjitha fjalët për t'i thënë kundër Albin Kurtit në këtë moment. Por, e para, Kurti vazhdon të jetë parti e parë, do më vetë vendosja vazhdon të jetë parti e parë në Kosovë, aktualisht. E dyta, është pothuaj se në të gjitha komunat është pretendent me kryetarët e komunave pavarësisht se janë kandidaturat të dopta si të shtoni ju, pavarësisht se nuk e morën fushatën me duar në xhepa, thuhet në Kosovë, dhe ka qenë vetëm Albin Kurti që në fakt nuk ka bërë as fushatë lokale, po ka bërë fushatë me terma për çështje nacionale më shumë se sa fushatë lokale. Pavarësisht të gjitha këtyre, vetëvendosja vazhdon të jetë fort. Duket që një pjesë e mirë e elektoratit vazhdon të shikojë Albin Kurtin të paktën si pastrusin e politikës kosovare. Nuk e di, du të shohim në të ardhmen. Ne këtë që po themi, pra po them, nuk është propozimi jonë për krahasim. Albin Kurti në gjithë fushatën ka thënë se duhet ta materializojmë në nivelin lokal të komunës atë që ndodhi në nivelin nacional të republikës. Dhe mos harroni, Albin Kurti ka deklaruar që synojmë dhe do t'i fitojmë me gjasa reale 3/4 e komunave, sigurisht që ka pas fjallën nga 27 komuna me shumicë shqiptare. Dhe kjo është synimi tyne, ne nuk po qesim pritje, ata i vendosin këto pritje dhe ne po mundohëm të shpjegojmë që pse ky vlerësim nga ana qytetare i pritur nga ata ka ardhur këtu. Dhe unë besoj që nuk mund ta shmangim përgjithësinë, sepse në vetëvendosje, siç e tha Albini,
sot ai kur tha nuk do të keni as listë si me Vjosën dhe Glauhun e kishte fjalën se nuk do të keni listë ku unë jam. Praktikisht tha, unë nuk mund të fitoj, nuk po fitoj në përkomuna sepse nuk është emrim. Po më herët gjatë fushatës ai tentoi të thotë se unë i besoj Mimoza Kusarit. Kush më don mua, tha nuk mund mos ta dëgjoj Mimoza Kusarin. Ishte një shembull ose një is kandidati tjetër thonte se e njeh që 21 vite ose kët ose atë. Pra ai e futi veten në lojë. Dhe ky shpjegim vjen për shkak të mentalitetit të tij. Po po të kishte pushteti i Kurtit mundësi me pas edhe reperkusione, atëherë këtë mos dëgjueshmëri themi qytetarëve do ta ndeshkonte përmes pushtetit. Okej. Okay. Pafirësisht nuk e ka këtë mundësi, por ajo është e qartë që është si dëshirë dhe si bindje. Okej, okay, të falenderoj më ligjaj. Ndërkohë dua ta përshëndes Bend Andonin, i cili u bashkua panelit ton. Ndërkohë paneli nuk është aktivizuar akoma, paneli këtu në studio. Kemi pasur Nurellarin dhe Dardanin që kanë qenë në këtë opinion të parë në lidhje me rezultatet e ditës djeshme fitore apo le të themi humbje e Kurtit. Arsye për të festuar apo arsye për të reflektuar e Kurtit dhe e vetvendosjes. Agon, sjellja elektorale ishte për t'i dhënë një përgjigje vetvendosjes dhe Albin Kurtit në arrogancën e tyre, si shtuhet në Kosovë? Mendoj se ajo është një pjesë e përgjigjes, pa dyshim. Mendoj se vetvendosja i ka marrë këto zgjedhje lokale shumë me një lloj kollaj-lloku, me një farë lloj bindje që ajo vota plebishitare e Shkurtit do të përkthehet edhe në nivel lokal. Dhe mendoj se në këtë kanë dështu. Është pa dyshim shenjë e madhe pak nërsis me kandidatet në shumë komuna, ta zëmë në Mitrovic për shambull, ku vetëndohë se e nomina një kandidat skandalos dhe ta shujmë. I cili humbi, praktikë. I cili humbi. Është reflektim edhe i kandidatura... I cili ka qenë kryetarë? Ka qenë dy mandate, dhe më thonë, fillimisht nga një partijet tjetë nga AKR-ja, Zoti Baktir. Pastaj i kandidaturave dopta edhe në komunat të vogla, vendosja është e papërfillshme pothuajse në këto komunat më të vogla, domethënë. I ka mirë, po nuk duhet ne kishohet edhe një fakt tjetër që votuesi ndërkohë që e shpreh këtë pak naçsi, e vlerësoi edhe reformimin e opozitës. Mendoj që kjo duhet theksuar. Sepse e kemi kjo ngritja e LDK-s dhe LDK-s nuk ndodhi me ndonjë lloj inercioni, por janë dy lider tri që e morën partinë para disa muajsh. Caktuan kandidat të denjë, ta zënë Mitrovicja me që e përmenda si shembul, ku në kontrast me Agim Baktir në vendos Bedri Hamza, një profili lartë politik, ministri financave, guvernatori bankës qëndrore, i cili në raund të parë e përmbysë rezultatin. Janë, këto, më falë, janë vendosja e këture kandidatve, janë vendimet të Memlik Rasniqit dhe të Lumir Abdixhikut, apo janë të trashëguara nga vendimet e mëparshme që ka pasur patyshim janë LDK-ja dhe PDK-ja. Varet do thot nga sepse ti po thua që partitë janë reformuar, po unë nuk shikoj për shembull që Memli Krasniqi të shkëputet nga historia e komandantëve dhe e Hashim Thaçit dhe madje dje ka pasur një fotografi me djalin e Hashim Thaçit. Ajo pra është vetëm një fytyrë e re, por ai nuk ka tentuar në asnjë moment dhe është në drejtën e tij legjitime që të thotë që unë shkëputem nga trashëgimia e PDK-s. Lumir Abdixhiku vërtet ka pasur disa lëvizje që kanë qenë le të themi në kundërshtim me establishmentin në momentin e zgjedhjes presidentit etj., por prapë nuk ka një shkëputje nga LDK-ja në kuptimin e filozofisë dhe të asaj çfarë, domethënë, ku e shikon ti këtë reformimin e këtyre dy partive përveç fytyrat? Fillimisht janë fytyrat, është janë edhe kandidatë, do thotë, janë profile më, do më thonë, thash, më të nalta politike, profile më të njoftona. Do thotë, ky ndryshimi që cilin po aludon ti, besoj kjo mund ta shohim në të ardhmen. Por megjithatë, në këtë moment votuesit e kanë perceptuar se LDK-ja dhe PDK-ja kanë marrë mesazhin. Do thotë, tani në rastin e LDK-s, nuk e kemi më Agim Veliun, i cili u kthye në një farë forme si simbol i gardës së vjetër LDK-s, e kemi Ekrem Hyseinin Podujev, i cili u fut në balotazh për ta rikthyer bastion të LDK-s. Do thotë, janë këto sinjale të ndryshme në do thotë, mendoj që votuesit e kanë shpërblyer këtë. Pra nga njëra anë i kanë vënë një kufi Kurtit dhe vetvendosjes, nga ana tjetër kanë shpërblyer pikërisht. Tani unë shpresa ime është që do të Kurti ta marrë këtë si mesazh, mirëpo nga paraqitja e tij publike sot, ai u duk në një farë forme si
shumë shpjegus, defanziv, do thonë, nuk u duk sikur... Një njëri që ka kuptuar mesazhin. Që ka kuptuar faktin që tash... Një detaj e kishte, që tha, na kanë vlerësuar më tepër për qëndrimin tonë në çështje nacionale, por ne do të kemi tani kohën për të shpjeguar dhe qëndrimet tona në lidhje me qeverisjen lokale. Kjo është sakt, këto janë zgjedhje lokale, mirë po, parametrat me cilat e masin suksesin apo dështimin janë, do thot, a u përkthye sa do pak, qoftë edhe një grim, rezultati i zgjedhjeve nacionale, ai rezultati plebiscitar në nivel lokal, a e përktheu edhe ndosja u bë parti nacionale dhe nuk u bën. Kjo tregoj që nuk u bë sepse në një farë forme është në mbrojtje në komunat që i udhëhiqte dhe rrezikon të mos mbes teorikisht ka gjasa të mos fitojë as edhe një komunë, edhe pse me gjasë një ose dy mund të jetë fituese, me po sa do të jetë kjo realisht fitore për një parti që pretendon se ka shtrirje nacionale. Pra, këtu e ka tregu dobësinë vet më të madhe që megjithatë mbetet parti e përqendruar thellësisht te lideri dhe te dy tre figura dhe pa strukturë, pa personazhe forta politike, pa terren politik. Nurellarin e parë që kishte një ndryrje në lidhje me reformimin e dy partive të opozitës PDK dhe LDK dhe menjëherë ja kaloi edhe Andonit. Jo, po është e pakuptim që të pritet që PDK-ja të heqë dorë nga e kaluara, qoftë themelimit bazuar tek lufta për liri, qoftë shtendërtimi, shpallje pavarësisë, hetimi institucioneve, këto janë gjëra për të cilat PDK-ja krenohet. Ajo që ka ndodhur në mënyrë thelbësore është jo, një sekond, Nurë Lari, më fal pak. Ta mbaroj pak vetëm. Njerëz jo, që kanë po, si mund të jenë për fort. Vetëm një sekond ja, që ta vëm për çfarë trashëgimie po flasim. Trashëgimia e luftës është një gjë. Trashëgimia e shtet formimit dhe e qeverisjes është një gjë tjetër. Tani, vetëvendosja, kur erdhin pushtet, si parti anti-establishment, erdhin pushtet duke thënë që këta janë partitë e vjetra, këta kanë uzurpuar pushtetin, këta janë të korruptuar e tjere tjere. Kjo ka qenë narrativa e vetëvendosjes. Dhe për këta arsye ja dhanë votën vetëvendosjes. Për të larguar një klasë e cila i kishte trashur zullumet. Kjo ishte ajo që u interpretua. Tani, ajo që po them unë është që Memli Krastiqi dhe Lumir Avdixhiku a janë shkëputur nga kjo lloj trashëgimie, a i kanë bër aktin për të shkëputur nga kjo trashëgimie apo jo? Akti është bër përderisa qoftë kandidaturat, por qoftë edhe kryesia e re dhe struktura drejtuese e Partisë Demokratike përbehet nga njerëz të cilët nuk janë përfolur në njërin të kaluarën, nuk kanë hipotekë të kaluarës. Dhe gjithë filozofia e Memlit Krastiqi është manifestuar është së pari njërë t'i api shanse sa më shumë figurave të reja që janë dëshmuar ende që të marrin pjesë në vendimarrjen në nivele më të larta të partisë, duke bërë një kryesi të re, dhe kjo gjë reflektuar edhe në Këshillin Drejtues të partisë. Së dyti, një filozofi e re ku bazuar më shumë tek njerëz me dimension ekspertize, kompetence për të bërë një kontrast drejtpërdrejt me një qeveri që është super emocionale dhe populiste, por në aspektet përmbajtësor të aftësisë lesh shumë për dështiruar me dështime banale dhe skandale të mirë filta që tregojnë neglizhencë dhe inkompetencë në administrimin e shtetit, por edhe për tema thelbësore të vendit. Pra, nëse mund të tregoj të ku ndodhë reforma thelbësore, është të pari njërë fokusimi gjithmonë më tepër tek një elite e re e cila pa dyshim që brenda saj ka edhe figurat pikatura të leadershipit të kaluar, pra ka një lloj stafete breza, por jo tabula rasa, sepse në fund Partia Demokratike e Kosovës ndihet shumë krenare me të kaluarën e saj, me origjinën e saj të luftës dhe me rolin protagonist i ka luajtur në etapa më të rëndësishme të Kosovës. Qartë. Por nga ana tjetër po ecën me hap në kohën, e ka marrë mesazhin edhe prej qytetarëve me votën e Shkurtit dhe sot Kurti është lideri më i vjetër. Është lideri i viteve 90, mentaliteti pravambetur, një njerëz që është krijuar personazh publik dhe figurë të nivelit kombëtar në kushtet e protestave të studentëve dhe përpjekjeve për ta çliruar nga burgu më një herë pas të mbaroi lufta. Dhe është duke demonstruar tani që është një lider i pravambetur se disa përqendrimeve dhe propozimeve dhe veprimeve që kanë bërë janë vërtet demode dhe janë madje edhe zbrapsje. Ti po thua paradoksalisht Kurti është lideri më i vjetër, po nëse shkoni me këtë ritmin e ndrimit, do shkoni pastaj do i kërkoni liderët në kopër se do ketë më po undruan liderët që kush është më i vjetri pasi dalin dy të rinj, domethënë. Jo, kur lider ka për mentalitet, jo thjesht për moshë, edhe për moshë ajo. Do më thënë, në rastin e zotit
klasikë, ka një kontrast mirëfillt, i ka bërë hapët e brenda në natyrshme të evolimit të tij në brenda Partisë Demokratike, është kualifikuar në skuadrën ekonomike që është skuadra më e mirë e botës, dhe e ka dërtmuar veten në gjithë ato postet që ka pasur deri tani. Pra, rritje e natyrshme dhe jo një deus ex machina për të bërë makiaj. Okay. Domethënë, gjithë që e njohin Partinë Demokratike nga afër, e shpifin që eventualisht në një ndrim brezash, Memi do ishte një në liderët dhe një në pretendente për të bërë lideri partisë. Që në tërë aspekt nuk ka ta, një makinacion makiat, është natyrshme dhe vjen nga brenda partisë. Ndryshimi është i duktë dhe duket qartë që këtë ndryshim qytetarët e kanë perceptuar, e kanë kuptuar që opozita, sidomos PDK-ja, ka reflektuar dhe kjo po dëshmohet me mërshtrum bërtetje dhe mërshtrum voka. Ta kthej bisedën në studio të Kandoni. Po, këto dy ditë realisht ka qenë ndryshimi shumë i madh dhe Andri thot me të drejtë që zoti Kurti përfshihet tani tek pjesa e vjetër e enturazhit politik kosovar, sepse të paktën dhe mentaliteti dhe ajo që përcolli në këto zgjedhje kret ndryshe nga ajo që prisnim ishte realisht ajo e paraardhësve të tij. Ndërkohë që ndryshe nga në kuptim. Po në kuptimin e thjeshtë që zgjedhja përqendroi këtë duart e veta. Mos harojmë ajo që u bën Mitrovic, ju e dinin Mitrovic gati u përfshi gjithë qeveria dhe në një kandidat i cili ka ndruar 3 herë fanellën politike, të kesh atë investim aq të madh, kur përballë ke një kandidat potencial, siç ishte ish guvernatori, duhet të matesh mirë. Ndërkohë, retorikën që ka shpërndar sot zoti Kurtit, paktën me kandidatin e tij zotin Vitin, që është i bindur paka shumë diçka e tillë, në formulë tregon që ai shef siklone të gjithë kandidatët e vetëvendosjes. Dhe kjo ka qenë e paperceptueshme. Kosovarët realisht me çfarë shikohet nuk e duan figurën e liderit të tillë, liderit të vërtet. Zoti liderit fort. Liderit fort. Zoti Thaçi e ka marrë goditjen me kohë prej kosovarëve kur ishte, po edhe njerëz të tjerë. Duke kthyer me drejt sepse Andri preku shumë PDK-n, nga që është pjesë e PDK-së e njeh mirë, un po të them diçka për LDK-n. LDK-ja është partia më organizuar në Kosovë, qoftë për sa i përket vijës ideologjike, por qoftë edhe për vojës, është partia më e vjetër. Edhe shtrirjes, ë? Edhe shtrirjes. Edhe shtrirjes territoriale. Ndërkohë që partitë e tjera kanë bastione të tyre, LDK-ja është më territoriale, më gjërësisht. Ka edhe ajo vrimat e vet apo kjo. Po interesante ishte tek LDK-ja që mat goditje të mëdha që mori. Për mendimin tim është ndihmuar shumë dhe nga lista guxoe zonjës Osmane, sepse ata ishin gati një forcë pa identitet. Gjë shumë interesante që ndodhi me LDK-n ishte që Lumniri jo vetëm që mori një lloj mbështetje de jure, por e mori edhe de facto nga zoti Sa Mustafa. Dhe po ta shikosh me kujdes, duket që zoti Mustafa nuk ka asnjë cak tash ose asnjë lidhje me LDK-n. Dhe diçka tjetër, nuk është se duan besoj Lumnir Abdixhikun brenda LDK-s, me ato ndarje shumë të mëdha që ka qenë me zotin Veliu dhe tjerë me klane pafund. Por tek e fundit, kur erdi puna për sinoret e partisë të tyre, atë mësimin që LDK-n gjithmonë duan që të jetë një forcë që të bëjë ligjin në Kosovë, të gjithë i binden i desët ti. E çfarë shikohet tash i të paktën edhe LDK-ja dhe PDK-ja kanë ardhur me frymë kretëre. Unë nuk di se sa Memli, zoti Memli do arrita për cjelli këtë lloj narrative të edhe në bazë. Sepse ndryshe nga Lumniri që vjen nga shoqëria civile dhe ka logjikë të mirë ekonomike, Memli është njëri i rritur brenda PDK-s. Është i rritur brenda PDK-s. Ti preke pjesën e luftës, po PDK-ja nuk mund të ndahet ta shkollaj nga lufta. Ndarja që do bëhet me luftën do jetë mënyra triki që do bëhet me narracionin e ri për luftën. Por të dy, si Lumniri, si Memli, realisht kanë kuptuar këtë trendin e brendshëm të Kosovës, që vetëvendosja, këtu u thanë shumë gjëra, zoti Kurti flet dhe ne gjithmonë këtu kemi dashur gjithmonë ta mbështesim këtë pjesë e kësaj, flet për kategori filozofike, flet ta shikosh me kujdes, flet për Këshillin e Sigurimit, flet për kuptohet për dialogun me Serbin që e kaloi nga reshti 4 e kaloi ke reshti par i detyruar.
por aman zoti Kurti, me çfarë shikohet në Kosovë, nuk ditë thot asgjë për trotuaret, nuk ditë thot asgjë për përditshmërinë e kosovarit. Dhe qytetarja të lexon këto zgjedhjet lokale, këtë që kuptuan shumë të drejtë o partitë e tjera, por që s'po kupton akoma zoti Kurti po. Roland, e prisje një, le të themi, një trajektore të tillë të vetvendosjes nga 14 shkurti i famshëm, revolucioni i Shën Valentinit tu quajt. Ajo tek kjo e 17 tetorit. S'mund të them që e prisja në këtë lloj për mase, por tek e fundit ky është fati i të gjithë liderëve populist në fakt e Albin Kurti. Ma hoqi atë dyshim që kisha, ku herë besoja që ishte një populist par excellence dhe herë tjetër besoja që për shkak të rrethanave dhe të kontekstit apo dhe të sociologjisë politike të Kosovës, do t'i duhet ta vendoste veten atë lloj pozicioni. Zgjedhjet lokale u provua kjo gjë, është ajo që sapo tha Beri që ai nuk e ka idenë që në zgjedhjet lokale që politika në fakt, kur flasim për zgjedhjet vendore, është një politikë vendore dhe nuk është një politikë e përgjithshme. Kështu që zoti Kurti këtu gaboi e para. E dyta është na i konfirmoi që është një lider populist edhe tek prononcimi i tij, ku ai tha që një part pranoi që problemin e madh që kanë për mungesën e figurave politike, do thotë që ato kanë qenë një parti e mbështetur më shumë te fryma dhe tek pak personalitete dhe kryesisht e përqendruara tek uni i tij. Dhe nga ana tjetër kuptova këtu që zoti Kurti i mungojnë edhe shumë shqisa tjera politike që jo gjithçka që ti mendon në këtë lloj pozicionesh ti duhet i shpresh publikisht sepse ka dhe një raund tjetër që është balotazhi. Qartë, vetëm një gjë Bego, tek kjo, domethënë se e tha Beni e përforcove edhe ti që domethënë nuk diti ti qase i zgjedhjeve lokale. Patjetër, janë politika zhvendore. Atëherë, po mirë, nga kjo mund të nxjerrim dhe një deduksion të kundërt, që Kurti nuk është goditur për qeverisjen qendrore. Nuk ka humbur konsensusin për kryeministër dhe për vetvendosjen si parti qeverisë. Është ndryrje me vend. Thjesht nuk i ka mbushur mendjet njerëzve që mund të funksionojë njësoj dhe në pushtet lokal. Kjo që në këtë lloj kuptimi, goditja nuk është politike. Dakor. Është ndryshim qasje e elektoratit. Landi po të thot diçka me drejt, po ke parasysh që zgjedhjet qendrore të japin viston që të futesh ke problematikat. Dhe kur i ke kaq afër zgjedhjet lokale, ke mundësinë e madhe që ti të certifikohesh se si ke marrë me ideologjinë. Sepse ai ka një program politik, ka një program ekonomik, ka një program vendor. Domethënë, çështja ishte që këtë program qeverisës në raport me pushtetin vendor, thjesht është pyetja, si do ta implementonte? Si do të arrinte që ti binte njerëzit që ta mbështesin programin e tij, qoftë decentralizimit, qoftë infrastrukturës, qoftë të mirë qeverisjes, qoftë demokracisë lokale e tjerë. Pra, demokracia nuk është vetëm pushtet qendror. Demokracia në vetvete bile niveli i një demokracisë në një vendi është sa është demokratike ajo në bazë, në nivel vendor. Unë dua të them të lutem dhe një fjalë për qytetarët kosovarë. Ndryshe nga qytetarët shqiptarë, votuesit kosovarë treguan një shkallë lartë e emancipimit, një respekt të jashtëzakonshëm për votën, për identitetin e tyre, për personalitetin e tyre dhe ndryshe nga zgjedhjet e shumë viteve më parë, ata janë larguar ko pas kohë, pra në çdo zgjedhje që bën, janë larguar atyre që janë matrapazllëqeve me votën dhe grupeve kriminale. Kjo, këtu bashkoj me të gjithë ju në faktin që në ndikimin që ka ndryshimi leadershipit. Dhe këtu vim tek ajo tjetra që faktori ndërkombëtar, nëse ka bërë një gjë të mirë në Kosovë, është pikërisht kjo futja e duarve të tyre në reformimin e politikës kosovare dhe produkti del. Është i qartë, sepse kemi ikur nga ata kreshnikët e zgjedhjeve dhe kemi kaluar tek zgjedhjet e qytetarëve. Te zgjedhjet e relaksuara të qytetarëve. Te zgjedhjet e relaksuara. Jo, edhe unë do ta nis aty ku e la Landi. Më fal, pano mund të themi një fjalë të mirë dhe për ata që i menaxhuan zgjedhjet, që administruan zgjedhjet, treguan dhe ata profesionalizëm në këtë rast, sepse të shpallësh zgjedhjet në kohë rekord, brenda 24 orëve, kjo është arritje, është bërë tashmë, është bërë zakonshme në Kosovë. Është një mësim, po zgjedhjet e dytë ose treta që i japin këtu. Ata janë, domethënë, është një shuplakë rënd për politikën shqiptare, për qeverinë shqiptare, për gjithë ata që administrojnë, po sidomos për ne, patjetër për ne. Shikoj që Kosova është lider në rajon tashmë për organizimin e zgjedhjeve, kjo s'ka, kjo është tashmë një koncept i konsoliduar. Kjo nuk përbën më lajm. Ata janë udhërfys për të gjithë vendet, jo vetëm për Shqipërinë.
Me Maqedoninë, Malezi, Serbin. Maqedonia dje kishte zgjedhje dhe filluan me njëherë pretendimet për masakër zgjedhore edhe në Maqedoni. Pra, domethënë, Kosova është kaputur tashmë, ka bërë atë hapin e parë. Albin Kurti. Shiko, e ka bërë pano sepse ju hoq mundësia e kreshnikëve, rolet luftës e njerëzve që fusin duart. Unë jam nga ata që kam thënë që kreshnikët në Shqipëri do të kishin ikur shumë kohë e partive, rradhë kreshnikët e terrenit. Unë jam ai që në 25 prill luftova kundër gjithë kreshnikëve në Shqipëri. Sa që dola përballë pavarësisht se si vajti situata, përballë gjithë kreshnikëve, se Shqipëria ka shumë kreshnik. Tani, Albin Kurti në vetvete, për mendimin tim, kush ishin ato që pikat që e shënjuan Albin Kurti, unë besoj se ajo që ndoshta të gjithë kemi, ju e kaloni pak poshtë, por unë për hir të profesionit nuk e kaloj dot, është ekonomia që e ka goditur. Zoti Kurti, që nga momenti që ka ardhur në pushtet, pavarësisht pritshmërive që ndërtoi, nuk ka ekzekutuar një plan konkret ekonomik, nuk e ka prezantuar më sakt dhe nuk ka bërë diçka konkrete ekonomikisht, kam pikpamje ekonomisë, të cilën do të duhet që të shënjonte 7 mujorën e parë të qeverisë, aq më tepër kur ishte në dinit plot të faktit që pas 7 muajsh kishte zgjedhje lokale. Ky mënjanim i vëmendjes nga ekonomia dhe natyrisht ajo që ka prekur gjithë ekonomitë e botës sot, që është kriza ekonomike, ky bypassi, sepse është një impas më saktë, se sa një bypass. Është një impas ekonomik që ka prekur gjithë vendet e botës me rritjen e çmimeve, praktikisht i ka ndikuar dhe atij në lidhje me qeverisjen e tij dhe ka ngritur këtë, le të themi, ka ulur pritshmëritë e njerëzve kash i qeverisjes së tij dhe normalisht njerëzit e kanë kuptuar që jo të gjitha gjërat bëhen dhe aq më tepër kur vjen puna tek ekonomia. E para, e dyta, unë besoj se unë do shkua në planin kombëtar për atë që ndodhi në veri të Kosovës. Po pse unë do shkua për atë që ndodhi në veri të Kosovës? Mënyra se si u tërhoq, bëri një aksion reciprociteti në lidhje me targa. Po, dhe kish vajti dhe bëri një aksion në lidhje me çështjet të kontrabandës dhe të krimit të organizuar. Unë besoj se dyta, kjo e dyta doli fjalë. Ishte po në do mbledh. Okej. Në shtesë sa që të pano me drejt. Agoni e di shumë mirë, kur ishte në opozit, në momentin që forcat e këforit do futeshin e thoshte, është turp, është cënim i sovranitetit të kalojnë. Qartë, janë fjalimet e 2011-ës. Po, njerëzit këto mbajnë mend. Në momentin që ti bënde me forcë, këto ngulitën fort ke njerëzit. Dhe në kohën që ti thua njeriu tënë në Bruxelles, vetëm zgjidhe këtë punë, dhe ata tjenë aty shqyrë. Baner tek njerëzit. Jo, tjetër është fakti i mos avancimit asnjë prej agendave kryesore të cilat ai prezantoi gjatë gjithë pjesës së opozitarizmit të tij, ku ishte marrëdhënie me Shqipërinë, pjesa e vendosjes së reciprocitetit, pjesa e komunave me pakicë serbe, qëndrimi ndaj dialogut. Është parë si një shumë i madh. Pra ajo që tha Beni që kaloi nga le të themi rangu i katërt i të shtatit, kishte si në listën e prioriteteve. Gjashtë. Nuk ka rëndësi, po dhe ka kaluar në të parin. U detyrua ta. Pra të gjitha këto në planin kombëtar ishin ato që le të themi e penalizuan zoti Kurtit dhe i kanë dhënë disa shuplaka me qëllim që ai të kthehet. Kaluar në planin lokal, pastaj duhet kuptuar një gjë. Zgjedhjet lokale janë interesa. Pra, bie gjithë kjo ngrehina ideologjive në zgjedhjet lokale. Janë ato pragmatik njerëz. Janë shumë pragmatik. Dhe ne kemi, është e njëjta gjë që ndodhe në Shqipëri. Zgjedhjet lokale janë njeriu që lidhet me njeriu. Pra, dhe normalisht asnjëherë kushdo parti që është përpjekur ta mbajë në kontekst kombëtar një palë zgjedhje lokale ka dështuar, jo vetëm Kosovë, në gjithë botë. Zgjedhjet lokale janë marrëdhënie interesash të ngushta, të thjeshta, të përditshme mes individëve. Dhe ai nuk e pas një. Kjo është dhe kjo sjellje që ka ndryshuar. Po, dhe kjo Agon, mendoj që një dimension shumë i rëndësishëm është heterogjeniteti i vendosjes asaj që fitoi në shkurt. Do të thonë, ishte një koalicion i çuditshëm, edhe ideologjik, edhe interesave. Dhe këto 7 muaj, një pjesë e kësaj shturjes së votës, ka filluar me ndodhë edhe Vjosa. Po padyshim votuesit e Vjosës me të madhe u kthyn në LDK një pjesë e madhe. Do thotë, po Vjosa i ka mbet Albini tani apo është me Lumirin?
Tani kjo është një debat shumë kompleks për të ardhmen, por mendoj që këto 7 muaj, që ka ndodhë është kauzë pas kauzë, problem pas problemi, emrim pas emrimi në për pozitat caktume, ka fillu me u shfaqë edhe këto paknesit e brendshme, të një trupi të jotë natyrshëm që u ndërtu në shkurt, dhe ajo dije se do të fillon problemin, dhe kjo u reflektua pikërisht zgjedhjet lokale, ku si që tha, dhe më thonë, to interesat nivelit lokal, se këto janë shumë theksuara. Okej, kalojmë publicitet, rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit. Në zgjedhjet lokale të së dielës në Kosovë, partitë e opozitës arritën rezultate pozitive. Për Partinë Demokratike të Kosovës dhe Lidhjen Demokratike të Kosovës, këto zgjedhje ishin një test i rëndësishëm për dy leadershipët e tyre, Memlir Krasniqi dhe Lumir Abdixhiku, të ardhur në krye të këtyre partive. Të dy këto figura të reja të politikës së Kosovës u panë si shpresë për ringritjen e dy partive tradicionale pas dështimit në zgjedhjet e përgjithshme të 14 shkurtit. Partia Demokratike e Kosovës do të qeverisë në komunën e Ferizajt, Mitrovicës së Jugut, Skënderaj dhe Hanit të Elezit, ndërsa pritet të garojë për raundin e dytë në disa komuna të tjera. Partia Demokratike e Kosovës në këto zgjedhje lokale ka shinuar një rezultat të jashtëzakonshëm anë banë Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës ka shinuar një rritje prej 100% edhe në Prishtinë. Sa i përket raundit të dytë, padyshim që sistemi është i tillë që nënkupton që duhet kemi diskutime të caktuara, por ato do të varen fillimisht nga degët tona, nga kandidatët tonë dhe nga konteksti i degës për cilën mund kemi balotazh. Është një numër i madh i balotazheve, por do të shqyrtojmë se cilën veç për të diskutuar fillimisht me kryetarët tonë atje, me kandidatët tonë dhe për parë mundësin që të kemi vërtet koalicione. E di që t'inglon klishe me qytetarët, por vërtet do të mundohemi që para zgjedhjeve të jemi në koalicion me ta, e pastaj të mendojmë për partitë politike. Memlir Krasniqi ish reperi mori drejtimin e PDK-s në 3 qershor të këtij viti, me një angazhim të gjatë të tij në këtë parti që prej vitit 2004, duke arritur deri në poste të larta ministrore dhe i zgjedhur disa herë deputet në Kuvendin e Kosovës, shihet si një gjeneratë e re në Kosovë. A i premtoj se partia do të rimëkëmbe duke i qëndruar besnike rrugës së Hashim Thaçi dhe Kadri Veselit, ndërsa udhëhesit e Lidhjes Demokratike të Kosovës, të drejtuar nga Lumir Abdixhiku, i cilësuar rezultatet e këtyre zgjedhjeve si rikthimi kësaj partie pas rezultateve të zgjedhjeve të përgjithshme të shkurtit. Ky subjekt ka fituar dy komuna, TTP-s dhe Lipjanit, ndërsa pritet të marrë pjesë në balotazh në shumicën e komunave që ende nuk e kanë zgjedhur kryetarin e ri. Lidhja Demokratike e Kosovës këtë mbrëmje të 17 tetorit e sheh si një natë e datë të rikthimit të madh. Natyrisht, për fillim më i rëndësishmi është ai i Prishtinës, ku LDK me kandidatin e saj ka siguruar raundin e dytë. Dhe nga aty ne kemi përfunduar garën në raund të parë në këto komuna. Në Pej me kryetar Gaz Muhaxhirin, në Lipjan me kryetar Imri Ameti, në Fush Kosovë me kryetar Burim Berishën. Dhe jemi duke prirë në Gjilan dhe në Podijev në Lap me rikthimin ton të madhë. Ekonomisti 37 vjeçar Lumir Abdixhiku, i cili u bashkua LDK-s në vitin 2017, është kryetari më i ri në moshë që ka drejtuar ndonjëherë këtë parti. Në verën e vitit 2023 pritet që LDK të zgjedh kryetarin e ri me mandat të plot 4 vjeçar. Konkurrenca më e fortë në raundin e dytë të zgjedhjeve lokale pritet në komunat e mëdha të vendit, posaçërisht në kryeqytet ku lëvizja vetëvendosje do të përballet në raundin e dytë me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Tashmë të treja partitë opozitare në Kosovë, PDK, LDK dhe AK, do të jenë bashkë në balotazh kundër vetëvendosjes. Analistët flasin edhe për një bashkëpunim të mundshëm mes tyre për ballë vetëvendosjes. Sa i takon një koalicioni të mundshëm LDK-PDK, një muaj para zgjedhjeve kryetari Abdixhiku e ka artikuluar prerë, kur më me vetëvendosjen. Mirë, kemi parë fytyrat e reja të Kosovës dhe në fakt pak më parë Nurellari tha që praktikisht e tha edhe Agon Maliqi këtu në studio, ka pasur, le të themi, edhe një shpërblim për partitë e opozitës, të cilat praktikisht
kanë ndruar fytyrë dhe në drejtim me fytyra normale. Si? Me fytyra normale. Me fytyra normale, patjetër me fytyra normale. Edhe kaq është e mjaftueshme për një demokraci që ajo të zhvillohet. Ma Dardanin e shikoi që po ndryn ndërkohë, po nuk e dëgjoi. Nëse mundem të thon diçka për këtë pjesë, se provova disa gjatë pjesës së parë. Po. Kam tri ndërhyrje. E para, besoj që nuk është as e dobishme e as e vlefshme të diskutohet proceset zgjedhore, që është ato lokale apo nacionale, mbrenda terrorist lojës. Se vetëm kush ishte më i shkatë ose jo. E dyta, besoj që është gabuar leximi që Albin Kurti nuk diti ose dështoj të gjej kandidatët të cilët i përshtaten kohës, por kjo vjen për shkak të botkuptimeve që ka Kurti, e të cilat sigurisht nuk jam mundsojnë me kriju kandidat, dhe treta që nuk në atakon mua ta them, por besoj që është e pasakt ajo që pëthuat, se cila parti ka të drejtë të zgjedhë udhëheqësin e vet dhe ajo është vendimin e saj. Por rezultatet nuk flasin që kjo është rezultat i leadershipit të partive opozitare që mund zënë fakti që kanë marrë më shumë komuna, por ta zënë të LDK-ja. Janë të gjithë ata që kanë fituar pa balotazh, strukturë shumë e vjetër, ajo që quhet emblema hardcore e LDK-s, e Isa Mustafës e të tjerëve. Shumica e vendeve absolute kur kanë shkuar në balotazh janë figura krejtësisht që s'kanë lidhje, madje disa prej propozimeve që janë parë me simpati nga opinioni i debateve, nuk kanë marrë fare mbështetje në komunat që kanë ngarur. Pra besoj që është e pasakt. Kjo është çështje e tyre. Pak a shumë njëjtë vlen edhe për PDK. PDK-ja i ka përsëritur qoftë fitoret për jashtë Mitrovicën, ato të cilat i ka pas në qeverisje, ose kandidatët që kanë ngarua dhe më herë. Ata kandidatë që kanë provuar për herë të parë, e që kanë qenë të ri, nuk është që kanë provuar në rezultat. Më shumë e shoh një efekt i mbështetësve fanatik të fortë të Partisë Demokratike dhe figura të forta dhe të LDK-s, se sa kjo qasje e cila përshuat reformë, e më shumë se sa reformë mund e shë zavëndësim. Pra, nuk kam asnjë problem me Memlin ose me Lumirin, por më duke që analiza që po e dëgjoj edhe sonë të këtu, nuk korespondon absolutisht me emrat konkret dhe rezultatet konkret komun për komun. Kështu që do doja ta shohim më në kujdes këtë, jo për shkak se t'ja heki meritat ose t'ja shtojmë. Atëre, po thua që nuk është merit e transformimit të partive të opozitës, është thjesht gabim, le të themi, është goditje ndaj vetëvendosjes dhe Albin Kurtit. Jo, më besoj që është që Albin Kurti në mënyrën se si e koncepton politiken, se si flet për politiken, i ja pa mundësën me prodhu figura lokale të cilat do të mund të prodhonin projekte politike që flasin për çështje lokale. Nuk është kjo që Albin Kurti nuk e di. Po Albin Kurti nuk pranon atë që quhet as dyshi, as treshi, as katshi. Albin Kurti në botkuptimin e tij politik është i tillë. Kështu që kjo është jo shkatri, as jo diturie Kurti, por për shkak bindjeve politike që prodhon këtë rezultat. Unë nuk dua të më fëj. Po pse prodhoi atë rezultat që prodhoi në zgjedhjet përgjithshme? Por në? Pse ky Albin Kurti ishte edhe në 14 shkurt? Po këta njerëz ishin edhe në 14 shkurt, edhe në PDK, edhe në PSD, edhe në LDK, ishin në gara. Dhe po atëherë e humbën garen. Të njëjtit njerëz që humbën garen në mënyrë, si kështë me qujtë spektakulare, por rikthehen në pozita të cilat po marrin mbështetje qytetare. Unë që po të ndoj të them, nuk është tu të mohoj sukseset ose meritat e një leadershipi, por besoj që është e domosdoshme dhe rëndësishme që para se të jetë si përfaqësore analiza, të jetë biçasje strukturore. Unë nuk besoj, e atë pajtohëm me ty, që PDK dhe LDK ka ndruar strukturalisht, qoftë në atë diskurs, e qoftë në përmbajtje dhe të strukturave. Kanë ruajtur liderët, që është çështje e tyre dhe me gjas edhe e pranueshme nga elektorati i tyre. Por mos harrojmë që fitoret e thella, fitoret e vetme, i kanë nga njerëzit të cilët kanë qenë historikisht figura të forta të këtyre partive lokale. Dhe kjo është mirë, sepse partitë në fjalë e mundsojnë të kenë figura të fuqishme, por janë kundër që të gjuhën
Gjithata antar e militant e mbështes të kyre partive, e kryetar degve, e kryetar komuna, thua se ata janë faj tyne që kanë hub, dërsa tani faj arsyja pse ka fitu është dikur tjetër, pikërisht që kanë fitu vet ata. Ok, Nurëllari. Unë të merë sa pak me atë që përmende pak me herët dhe që më të pësoj në linje bisedës, edhe sërse thej që Albini humbi sepse ose përmend aty më herët humbi sepse nuk u fokusua për tema lokale. Në fakt kjo ishte zgjedhja e tij. Po. Ai e dinte që në tema lokale nuk ishte as njerëz, as ishte bilanc. Prizreni ka qenë mbushur me skandale, me afera korruptive, me të drejtor, me padi, me agjenci kundër korrupsion që ndërshkon kryetarin e tij sepse i jep 7000 euro tender babait. E me gjithë fara aferat edhe dallaverës edhe në Mitrovicë, ku madje Ministria e tij e Financave detyrua ta shpallte falimentin e buxhetit të komunës që drejtohet nga po vetvendosja. Pra e dinte që ishte keq temat qendrore, në temat lokale dhe u rrupon sa bëhet temat qendrore. Ishte zgjedhja e tij dhe në fakt kish, ky është një lloj verdikti edhe për tëm nivel qendror, sepse ai u rrupon që të politizonte, ta mbante gjithmonë të acaruar situatën në temat mëdhaja, madje tema drejtnike. Jo më kot u mor dy herë me veriun, dy sulme që ndërmorën në veri nga cilat u tërhoqën me turpe dhe me dëm për Kosovën. Pikërisht dhe ishin krejt të panevojshme. Ishte panevojshme që të bëj gjithë ajo aventurë në veri për të vënë në zbatim një marrëveshje 2016, ishte akoma e panevojshme që 3 ditë para zgjedhjeve të ndërmej ai sulm në veri për të arrestuar dy pleq për kontraband, ndërkohë që është një gjë që ka që mund ta kishte bërë para 3 muajsh, pas 3 muajsh ose para një viti gjysmë ku ishte gjithsesi kryeministër. Politizimin e fustatës ai ka bërë edhe më herët. Ai u përpoq të imitonte Shqipërinë për të përdorur vaktinat për fustatë elektorale, prandaj i la vaktimin në moment fundit sa më afër zgjedhjeve, por aty ndroi në mënyrë spektakolare, madje me një papërgjithshmëri të jashtëzakonshme, pikërisht e u la në fund vaksinat, mbi 130.000 vaksina s'ka duan, nuk u përdorën, u përdorën faktikisht dhe askush ende s'ka marrë përgjegjësi për këtë gjë. Një gjë ka bërë me dialogun, e ka përdorur për deklarata populiste, për të rritur popularitetin. Në çdo vajtje të tij dialogut ai vetëm ka bërë shprovë dhe faqe me tema që ndezin emocione. Okej, kemi një ngjecje, kam idenë të Skype-it në pra, nuk. Alo? Po, Nurëllari, po. Pra, ashtu do të thoja diçka tjetër. Ne kemi parë që qytetarët janë shqetësuar edhe për papërgjeshmërinë e tij. Pra nuk është se të muaj ka shkuar kot. Sa po mori pushtetin, në vend që të merrej me sigurimin e vaktinave, në kushtet kur Kosova ishte vërtet në situatë të rëndë, zoti Kurtieri bëri fustan Tipri, që ishte një akt i pa precedent. Nuk kishte bërë vakinë ndonjëherë, por në vend që të administronte pushtetin tashmë kishte përpiqej të vinte në Shqipëri dhe të merre me fustat aty. Dhe u duk qartë asnjë që ai nuk e kishte seriozisht pushtetin. Me këtë neglizhencë pa përgjithshmëri, qytetarët e kanë parë në shumë aspekte, e kanë parë në dimensione të ndryshme. Pra, ti po thua që verdikti nuk është verdikt vetëm për lokalet, por është gjithashtu edhe për qeverisjen e Kurtit në këto 8 muaj. Kjo është pikërisht, madje zoti Kurti mendon se ai në pika ti e fort. Me zgjedhjet e Prishtinës, Sagon. Ai duke menduar tek pika e fortë, ai çfarë bëri? Ai mbajti kandidatët jashtë debateve politike. Jashtë debateve deri ditët para zgjedhjeve. Madje edhe postrat nuk u dorën dhe nuk kanë dalë as spote televizive për këtë punë sepse ai donte të fitonte vetë zgjedhjet. Dhe në çdo madje edhe postrat e kishte me fytyrën e tij, sepse objektivi i tij dhe klimi i tij ishte të përsërisë suksesin e nivelit qendror e të maksimalizonte popularitetin e tij personal duke ia deleguar këtyre. Dhe kjo është arsye pse nuk është marrë me tema lokale, por gjithmonë është përpjekur ta mbajë të fokusuar në tema qendrore, sikur të jetë veriu dhe marrëdhënia me serbët. Në shumë aspekte, faktikisht vota duhet interpretuar edhe si vot ndaj temave qendrore, thjesht mendoj se për ta përforcuar pak këtë pjesën që e tha Adri, në Prishtinë kjo reflektuar shumë. Arben Vitia para 2-3 muajsh llogaritej si kandidat, domethënë kështu si star i arçëm i domethënë i vetëndosjes, kryetari i Prishtinës, domethënë merrej si e mirëqen. Mirpo ai ishte ministri i shëndetësisë dhe menaxhoi dorën zemër në një moment shumë keq për pandeminë, domethënë u vonuan vaksinat për fajt të qeverisë.
u rritën rastet e vdekjeve dhe vitia nuk u mor me Prishtinën, domethënë, dhe u vret qysh atëherë në sondazhe një rënje, domethënë, si reflektim i kësaj, domethënë, vitia nga ylli që ishte para vitin e kaluar i menaxhimit pandemisë u kthye në një barr për vendosjen dhe mendoj që në Prishtinë gjykimi ka qenë mbi politikën e qeverisë dhe Prishtina pa pritmas nga një qytet që i votoi 71.000 vota, sa i kishte për 65% ka votuar në zgjedhjet rrate vitia me në 35.000, do të thonë dy fish më pak vota brenda 7 muajsh. Dhe pa pripas u bë në aktualisht farpone... aktualisht vetvendosja ka 34 don si vot politike, po. Vota për asamblen është 34.22. Madje vetvendosja si parti pra, ka një përgjysmë në Prishtinë. Ka edhe më pak se sa në vitin në lokalet 2017-s. Edhe Arben Vitia ka tani edhe më pak se shpenda meti siç e kishte në 2017. 22.pak. Kjo ka se Prishtina gjithmonë ka qenë një farforme tregusi trendeve, domethënë, i ka përcaktuar trendet. E filloi trendin atëherë me shpendametin që e përmbysi, që e paralajmëroi një farforme rritje. Mendimin e PDK-s në atë. Po, mendimin e PDK-s, mirë, po e paralajmëroi rritjen e vendosjes, domethënë, se kryeqyteti një farforme i jep atë frymë. Dhe ndodh gjithmonë, edhe në Shqipëri është e njëjta gjë. Dhe trendi fillon edhe në këto zgjedhje. Edhe në këto zgjedhje, ajo që është më shqetësuese ndoshta për Kurtin duhet jetë është Prishtina, sepse Prishtina pa pritmas mbrëm u kthye në qytet opozitar. Shumicën e votave i ka opozita. Jo vetëm LDK-ja që u rikthye, riktheu vjosën e Osmanit dhe u fut në balotazh, por PDK-ja arriti rezultatin e vet historik, më të lartë ndonjëherë me kandidaturën e Uran Ismailit për kandidat, por edhe për asamble komunale. Kështu që kemi një rikthim të furishëm të opozitës në Prishtinë dhe ndoshta në komuna të tjera ka dinamika të tjera lokale, një kandidat i fortë i LDK-s në Pej, i PDK-s në Ferizaj, mi po në Prishtinë ajo është trendi është më interesant është sepse Prishtina tregon se ku po shkon national ku po shkon orientimi i opinionit publik. Me që jemi këtu jagu futemi tani edhe tek ato se si do të cilët domethënë si do të cilën partitë opozitës në balotazh. Prishtina natyrisht që është fush betejë më e madhe, por ka dhe qendra të tjera. Prizreni gjithashtu është një qendër e rëndësishme e cila pritet shikoj se si do shkojë dhe gjykimi është edhe politik përveçse është për zgjedhje vendore. Kujtuam që për Shpendametin, i cili kandidonte në atë kohë si përfaqësues si kandidati vetvendosjes për kryetar komune, pas në zgjedhjet e para, në mandatin e parë që mori Shpendameti, ishte mendimin e PDK-s për të mundur kandidatin e LDK-s që ishte Isa Mustafa në atë kohë në Prishtinë. Përsëritet historia dhe kësaj ere? LDK-ja dhe PDK-ja mund të bashkëpunojnë për të mundur Vitin si kandidat? Ka një përputhje të interesave të PDK-s, LDK-s, jo vetëm Prishtinë, por në disa komuna. LDK-ja ka nevojë për votat e PDK-s, jo vetëm për kryetar komune, po edhe koalicione, asamble tashmë janë vendosur. Matematika e tregon që LDK-ja ka nevojë për PDK-n në Podujev, në Gjilan, ku është nga këto garat e mëdha, po i theksoj. PDK-ja gjithashtu ka nevojë në Prizren. Në Prizren. Dhe LDK-ja ka natyrisht për PDK-n në Prishtinë. Se si do të përkthehen këto votuesit nuk janë, gjithë nuk shkojnë, domethënë nuk janë, sidomos në Prishtinë, në qytet nuk janë dele, do të thotë në këtë kontekst. Që që nuk ka një bashkim mekanik votash. Për Parim Rama, i cili është i dyti dhe futet në balotazh, ka 29.35%. 10.000 vota është dallimi. 10.000 vota është dallimi. Uran Ismaili ka 21.64%. Në një bashkim mekanik, do me një aritmetik të shpejt, këta të dy i kapin 50. 10.000 vota, Vitia ka 10.000 vota më shumë se sa Rama. Ismaili ka pas 18.000. Më thonë, bëhet fjalë për një gap i cili mund të përmbysë. Dhe ka ndodhë në 20 dhe fundi, jo vetëm e para, atëre kur ka qenë Ameti kundër Isa Mustafës, mirë po edhe në zjetë dhe fundit, Ameti kundër Arban Abrash, dhe kësë që ishte milimetrike, edhe aty kishte një bashkëpunim, dhe me thonë, unë mendoj që Prishtina është e hapur, është e hapur, mi po janë dy problemet aty, të bashkëpunimi për DK-LDK, dhe kështë aty mund të kryohet ajo lloj fryma, të rikthehet fryma e vetëvendosjes si kundër establishmentit vjetër, partitë vjetra po bëhen bashkë,
është një është e ka LDK një rrezik. Komentuesit e vetë vendosjes që sot e kishin këtë që në këto zgjedhje partitë e vjetra kanë qenë prapë bashkë për dhe ka kohë një muaj dhe mendoj që vendosja do të përshëndrojë të gjitha fuqit tani në Prishtinë sepse mendoj se Prizrenin e kanë më të brisht, Prizreni mendoj se është i shkon në favor PDK-s në këtë moment si në balotazh. Prizreni aktualisht PDK-ja është në Prizren. Natyrisht është e para. Jo, është vetëvendosja është e para. Po, vetëvendosja është e para, mirë po matematika se kush mund ta votojë, do të thonë ato votat shtesë në balotazh, mendoj se një bashkëpunim i PDK-s dhe KS aty mund të ketë fryte. Tota është 31, ndërsa Tota është kandidat. Haskuka është 40. Tota është kandidat, si kandidat këtu kandidatura luan rol shumë të rëndësishëm dhe mendoj se gjenio i këtij sistemi tonë elektoral në Kosovë ka qenë ky sistem balotazh, ka qenë shumë i mirë. Detyru partit të emrojnë gjithmonë kandidat që janë pranueshëm më gjerë se partia. Dhe rasti Totaj mendoj se Totaj është në pozitë të mirë për ta përmbysin. Prishtina do të jetë e vështirë, por do të jetë afër. Agon, poshtë edhe tezën e Dardanit që zakonisht në këto janë zgjedhur militantët që kështu. Në fakt, po ta shikosh me kujdes nga këto zgjedhje, partit kanë bërë zgjedhje gati parciale. Se të shikohet të paktën statistikat, apo e pano ti, është bota jote, statistikat të regojnë shumë më tepër se sa logika të themi kështë. Shikoh, unë diqa do shikohet vështirë të Prishtina, që do shikohet vështirë, vota e Uranit, në thelb, është kandidatit të PDK-s. Kandidatit të PDK-s, po da shikosh votus i Uranit, është një votus i emancipuar, të cili Zoti Rama, që është kandidati i LDK-s në Prishtinë, nuk e përfaqëson dot. Pse? Sepse është një model tjetër. Dhe ndoshta shumë votat e Uranit mund të shkojnë Vitis, mund të shkojnë në vetëvendosjes. Nuk e besoj. Sepse ka pasur vot, ai ka pasur vot mbi partinë. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ka marr vot nga elektorati që ne e quajmë në Shqipëri e quajmë gri. Gri, po. Pra, elektorati gri ka votuar zotin ka votuar kandidatin e PDK-s. Ky elektorat gri që i ka dhënë gjithë të votë, sepse ka marrë 18% të votave, pra po flasim për një përritje me 3 fish nga herë e fundit. 21 ka Urani. 21, më falë. 18 kanë si parti. Ka si parti. Gjithë ky elektorat që i ka votuar atë, që në thelb nuk është një elektorat i lidhur me Partinë Demokratike, nuk është i bindshëm as sa elektorati normal Partisë Demokratike, që është edhe ai problematik në përcjelljen e këtij urdhrit të drejtë për drejtë që mund ndodhi. Po ta shikosh këtu edhe Vitia ka vot më shumë se sa ka partia. Po. Është 42 ndërkohë që partia është 34. Vota e partisë edhe mund të jetë qok, sepse ka qoka që bëhen edhe në votë partie siç bëhen këtu për këshillat bashkiake, edhe aty bëhen për këshillat. Do të tre kandidatët kanë më shumë vota se partia. Se vota e partisë është më e lirë, le të themi në zgjedhjet lokale, vota për partinë edhe në Shqipëri është më e lirë, pra e fal votën e partisë për hir të disa konjunkturave bashkëpunimeve momentale, më kupton, pra unë ja votën e partisë më votën e kandidatit. Për partitë që nuk kanë kandidat apo për partitë që nuk përfaqësohen. Por duhet të them të që normalisht duhet parë edhe tipologjia e votusit të kandidatit perfekt, do kandidat për katës, më falë. Sepse ndoshta nuk do të meçte dot kandidati i Uranit që të shkojë të votojë për LDK-n. Po të mund. Nuk do të kalonte dot të LDK. Po pse kalonte vetëvendosja apo nuk kalon fare? Ose rri në shtëpi, ose ka një qasje sepse vetëvendosja është akoma në tretë, që të jemi prapë. Kanë karakter militant dhe zbatojnë urdhrin e partisë. Po flasim për pjesën, pra, ky ka marrë 3 fishin e votës së militant. Megjithatë militant ajo vota është e konsiderueshme e PDK-s, që është e PDK-s. Në Prishtinë nuk është e vogël. Pra, domethënë, në Urellar jemi duke folur megjithse natyrisht ti nuk e di nëse sa të zgjidhur e ke gjuhën për taktikat që do të ndiqni deri në 14 nëntor. Por nga përvoja ne e dim që ka pasur bashkëpunime midis partive, le të themi, të cilat janë i quajmë në opozitë tani për të mbështetur kandidatin i cili kalon balotazhin. Së pari njëherë duhet të them që ka një frym të votës opozitare dhe ka një frym ndëshkimore ndaj partisë në pushtet dhe mendoj që kjo frym me gjata ka për të konsoliduar dhe ka për të shtrimë tutje. Së dyti, unë i bëra një lloj prologaritet të vogël. Lëvizja vetëvendosje ka 5 balotazhe me LDK. Lëvizja vetëvendosje ka 2 balotazhe me PDK dhe Lëvizja vetëvendosje ka 2 balotazhe kundra AK-s. Pra ka hapësira aty të bollshme për të bashkëpunuar për interes të përbashkët, sepse balotazhet që këto partitë opozitare kanë kundra njëra tjetrës janë të papërfillshme, janë në
komunat të vogla dhe janë të pakta, krahasuar me sfidat përball që kanë secila prej tyre partive opozitare kundër vetëvendosjes. Pra interesi i natyrshëm me një lloj rrjedhje dhe një lloj zgjedhje të pastër logjike do çojë në një bashkëpunim më të thellë. Pra së pari një herë mendoj se është fryma, pavarësisht nga udhëzimet e partisë, u mendoj se kjo ka qenë vot ndëshkimore, nuk ka qenë vetëm vot për alternativë. Së dyti mendoj që kanë hapësirë partitë opozitare për të bashkëpunuar. E gjitha kjo ngelet për të parë, kuptohet që secila prej tyre ka makinacionet e veta, ka po themi hapësirat e veta, ka dimensionet lokale, duhet të theksuar që cilat janë fushat e betejës, po themi, midis vetëvendosjes dhe opozitës. Përmendëm Prishtinën, përmendëm Prizrenin, tjetër. Po Gjilani është me LDK-n, është vend interesant. Po Dujeva po ashtu që është një fitoret e rishtare të vetëvendosjes, është në pikpyetje. Pra janë në disa prej komunave që janë duke vënë në pikpyetje. Vushtria ishte një befasti e Partisë Demokratike, rikthimi aty me një kandidat të shkëlqyer dhe shkuar në balotazh, që s'ka pritur njëri më parë. Pra është ende skena e hapur, por ajo që do të theksoja unë është që kur shikoni një mos përputhje midis votës për kandidatin dhe votës për partinë, duhet keni parasysh një element që njihet e studiohet mirë në politikë krahasore dhe në shkencë politike, që është vota taktike, vota e dobishme. Pra, shpesh votuesit nuk votojnë partinë e tyre për kandidatin kryesor, sepse dinë që ajo votë nuk përkthehet në fitore. Qartë. E tha pak më parë edhe prandaj për çfarë më kemi aty që votat e marrë nga KEA janë më të larta se votat që ka marrë kandidati atë. Si Dorandina? Ai jep sistemi këtë mundësi të ta jep sistemi këtë mundësi. Sepse një pjesë e votuesve ka dashur të japin vlerë votës tyre dhe kanë zgjidhur preferencën e dytë ose tretë përkundrejt preferencave tyre. Na intereson Nurellari, na intereson më shumë se si shkon dhe cilat janë hapësirat loja taktike që do luaj qoftë vetëvendosja, qoftë partitë që janë në opozitë në lidhje me atë se çfarë do ndodhi në 14 nëntor. Do duan ta thellojnë shuplakën ndaj Albin Kurtit apo Albin Kurti do marrë revanshin? Tani ka dy dimensione këtu. Të pari njëherë qeverisë të mëria, po themi. Domethënë zoti Kurti edhe në ato balotazhe që mund t'i marrë sepse ku di un mund të mos ketë mjaftueshëm fort opozita dhe koalicioni kundërshtar që të mobilizojë gjitha votat në kushtet kur partia s'ka më kandidatin e vet. Prapse prap do ketë shumë të vërtetë qeverisë sepse do ketë asamblesë. Pra, duhet kuptojmë diçka, që ta merret vendosur qeverisja në këto komuna, sepse në ato komuna ku s'ka ku po themi janë balotazh edhe nuk ka kaluar me raundin e parë, do jetë një skëtere madhe për të siguruar koalicionin e qeverisë në pamundësi për pasi shumicë asamblesh. Së dyti element kyç është prania e partive pakica. Për shembull rastin e Prizrenit, është vërtet që PDK-ja është e dyta, por për prisë vërtetës është e dyta me vota, është e para me vota fitore, sepse një pjesë e mirë e partive pakica janë shprehur për kandidatin me të heras kukaj të vetëvendosjes dhe madje kësa radhe për shkak të Turqit as nuk kanë nxjerr kandidat për të daruar, sepse ja kanë dedikuar votat vetëvendosjes. Si do thotë që vetëvendosja nuk ka ku të rritet më, sepse votat e aleatëve i ka studuar kë raundin e parë, ndërkohë që partitë PDK dhe partitë tjera që janë ato të cilat kanë serbatore ende. Okej, ta dëgjoj, më fal, Nurellari, se jemi në fund të pjesës së dytë dhe dua ta dëgjoj dhe Mollliqaj në lidhje me këtë se si do të shkojë deri në 14 nëntor dhe çfarë aleancash fluide, të fshehta, të hapura mund të shikojmë midis partive politike. Besoj që është keqësisht e padobishme, donë se qëllim mirë, diskutimi i koalicionit në mënyrë instrumentale. Pra, sa po them që vota e qytetarëve të Kosovës ka qenë një leksion për secili dhe ka një lloj autonomie dhe një vetëdije qytetare, tani po tentojmë të instrumentalizojmë atë votë pa një mbështjellje të shpjegim politik. Nuk guxojmë, nuk duhet dhe nuk është e drejtë që i vetmi mbështjellës politik të jetë interesi për të marrë sa më shumë komuna se cila parti opozitore përfshi edhe PSD-n këtu po flas, se kemi mund të kemi interese të tilla. Se edhe ju keni një kandidat i cili është në balotazh gjithashtu. Po. Që po u reduktu ky bashkëpunim si qoftë hakmarrje,
qofë si dëshirë për pas më shumë pushtet. Kjo nuk do të funksionoj, sepse votuesi nuk do të ndjek një gjë të tillë. Prandaj unë bëj thirrje që do të isha shumë i lumtur sikur tashmë të kishim një demarkim të plot të partive opozitare me pushtetin. Lëvizje deri në këto zgjedhje nuk kanë qenë të tilla. Shumë prej partive, dikush ja ka votuar presidentin, dikush e ka mbështetur në veprimet e veri, dhe besoj që duhet të ruhemi nga një shpjegim instrumental të bashkëpunimit. Unë besoj që udhës është që për secilën komunë të shpjegojmë se pse zgjedhja e këtij kandidati apo e atij kandidati është mirë ose keq. Ta zëm të Prishtina, nuk guxojmë themi që vetëm duhet t'ja marrin Prishtinën vetë vendosi, sepse kjo edhe po qenë drejt nuk funksionon kështu, por duhet të shpjegojmë pse Arben Vitia nuk është zgjidhje duhur për Prishtinën dhe rrëdhimisht kandidati në radhë mund të jetë zgjidhja e duhur. Dhe në këtë kuptim un kam frikë që nga entuziazmi që ka kapur secilin opozitar në Kosovë, që është entuziazm i domosdoshëm për shkak se kishte një diskurs shumë shtypës për një periudhë gjatë bajnesh, të na bëj të bëjmë gabim në hapa e të cilët do të për në rezultat. Po ashtu, besoj që është keqësisht e gabume, sepse vetëm po e zavendësojmë diskurtin e kurtit, në atë se për duke reduktu në fitore nëse dhe në humbje. Okay. Pra, çka bëri kurti deri tani ishte që thatë që veç do të fitojmë dhe humbja ju kthy fytyrës. Çka nëse edhe debati jon i arshëm i opozitës reduktohet dhe thellohet vetëm në atë se kurti do humb gjithçka dhe ne do fitojmë dhe mund do dhe kundërta, kjo do të jetë një shuplak fytyre për ne. Në kthim pastaj. Nuk besoj se duhet ta ndërtojmë kështu argumentin opozitar. Dardan, të fal... opozitar ka arsye të tjera për të tregu që qeverisja nga Arben Vitia në Prishtinë është qeverisje instrumentale, është arrogante, është përfilse dhe është një person i cili nuk ka si për qenë politik. Ajë në këtë fushatën e ti ka thënë që unë jam një udhëhec tek, i teknicientëve tjerë. Pra e ka zhveshur krejtësisht politiken nga ajo që do duhet të ishte. Dardan, pra, të falenderoj për ndërhyrje nëpërmjet Skype-it, falenderoj dhe Adrin Urellarin që e kisha gjithashtu në Skype nga Prishtina, ndërkohë do të kalojmë publicitet dhe do ndrojmë temë në pjesën e tretë. Titull mund t'ja vëmë pjesës tretë dhe Lulzim Basha godet sërish. Publicitet rikthehemi pas pak. Opozita rikthehet kërkesës për pastrimin e politikës duke zyrtarizuar nismën e saj për ndryshimin e kushtetutës. Veç Vetingut, grupi parlamentari Partisë Demokratike, miratoi edhe vendimin për të depozituar brenda javës në parlament të amendamenteve që rrëzojnë ndryshimet kushtetuese të 30 korrikut, si dhe ato për një reform të re territoriale. Kreu Demokrat Lulzim Basha shpjegoi se kërkesa për Vetingun e politikanëve për të zbuluar lidhjet dhe pasuritë e tyre të fshehura brenda jashtë vendit, bazohet në rekomandimet e Komisionit të Venecias. Venecia thot që i gjithë parashikimi procesit duhet bërë në kushtetut, që këtë proces ta kryej. Një njësi e posaçme e strukturës, posaçme antikorrupsion, njohur ndryshe si SPAKU, që të marë përsipër evidentimi një për një, të çdo deputeti, kryetari bashkije, ministri, kryeministri, kreut shtetit, krerve të institucioneve kushtetuse dhe institucioneve tjera të pavarura, në raport me lidhjet papërshtatshme, pra me krimin organizuar, pasuritë dhe lishmërinë e tyre, në lidhje me personat vet, familjarët e tyre dhe ortakët e tyre. Duke u shmangur një përgjigje të qartë nëse opozita do të pranojë zgjatjen e afateve të organeve të Vetingut, Basha sqaroi se kjo çështje nuk është pazar për opozitën. Nuk bëjmë pazar dhe s'futemi për pazar. Këto janë çështje të rëndësishme për shqiptarët. Rikthimi i institucionit votës lirë pa cilën nuk ka demokraci, do të thotë nuk ka mirëqenie, nuk ka zhvillim, por ka vetëm emigracion, papunësi, varfëri, është çështje shqiptarëve, jo e Partisë Demokratike, s'mund të jetë çështje pazari. Vetingu i politikanëve do të thotë pastrimi i politikës nga persona që kanë lidhje me krimin organizuar apo janë të korruptuar. Në amendimet e tjera kushtetuese, opozita synon ngritjen e një komisioni të ri për reformën elektorale, që do të prek edhe sistemi zgjedhor, e po ashtu edhe hartën e re të ndarjes territoriale.
Mirë, kemi ardhur në 10 minutat e fundit për të folur pikërisht për Zotin Bashaj, i cili sot ka pasur një mbledhje me grupin parlamentar të Partisë Demokratike dhe natyrisht ka përpara mediave ka deklaruar edhe tre iniciativët që do të shkojnë, amendimet që do të shkojnë në parlament, për cilat në fakt ka pasur dhe debat, po ndërkohë janë zbardhur edhe lajme nga ajo se çfarë ka thënë brenda mbledhjes së grupit parlamentar. Beko, po e rrit intonacionin Basha në këto momente, në kundër përgjigje të Zotit Berisha dhe të foltores ti? Kam dëshpërimin që është i diktuar nga konteksti. Pra, është konteksti e që dikton Zotin Basha të rriti ose të uli intonacionin, por gjithsesi prapë në përmbajtje ai u shpreh sot që nuk ka ndërmend të dalin në fushë betejë për të kthyer përgjigje të gjithë akuzave që i bëhen. Dhe, por edhe për respekt, si që tha vetë, të Zotit Berisha, ose si që e juajti prapë të liderit historik të PD-s. Ka thë? Ajo që vjetre është kjo që her pasere lëshon një fjalime ton të lartë, për të kuptuar që ka diçka, di diçka dhe mund të bëjë diçka nëse doj puna, do me thënë. Edhe kam përshtypjen që edhe ajo referenca pak krajinore jam nga Hoti dhe folklorik ose tribale ishte brenda kontekstit. Është brenda kontekstit se po ta vesh re brenda Partisë Demokratike, sidomos nga përkrasit e Zotit Berisha, vjetre dendësisht një, le të themi, një përkatësi krajinore kështu shumë agresive, e kupton, në raport me tjerë. Ka një solidaritet, do me thënë, të lahtarshëm, por që është i pamatshëm, sepse po ta vë shore të paktën nga to foltore që unë njoh sociologjinë lokale, nuk më rezulton që të jetë aq përkraja, aq e madhe sa që e thot miku jon Çimpeka, apo dhe të tjerë në rjetët sociale. Pra ka një realitet... është më e zhurmshme se sa e madhe, po thua. Më e zhurmshme se sa që është në realitet, sepse ka shumë njerëz të cilët janë, kur them njerëz e kam fjalën për antarët e Partisë Demokratike dhe simpatizantë të saj, që janë në pritje për të parë se si do të zhvillojnë ngjarjet. Ajo që duhet pranuar është fakti që askush nuk është të kënaqur nga kjo që po ndodh në Partinë Demokratike. Madje edhe ata që ishin të zhgënjur dhe të mërzitur për shkak të humbjes në datën 25 prill, nuk e dëshirojnë këtë situatë, sepse tek e fundit është Edi Rama ai që konsolidon të paktën përkohësisht pozitat e tij. Dhe perspektiva e Partisë Demokratike shihet të paktën deri tani si një parti që do të shkojë drejt ndarjes në dy pjesë. Dhe ky do të jetë lajmi më i keq për gjithë ata demokratë që kanë investuar shpirtërisht, fizikisht, gjithçka që kishin gjatë 8 viteve të opozitës, që për hir të vërtetës duhet thënë që ka qenë opozita më aktive në planin e protestave dhe të skemës me cilën u zhvillua kjo opozitarizëm, që ka qenë i mundimshëm. Ka kërkuar edhe shpenzime, ka kërkuar edhe konsum kohe, dhe, le themi, pse jo, edhe emocionet forta. Është konsumuar madje brënda kësaj opozitet të djeçare dhe gjithë pasioni politike i mundshëm që kishi partia si struktur, por edhe si, le themi, dhe si filozofi politike. Kjo s'ngelet në gjë tjetër për të thënë, mund të them vetëm kaq që nëse Partia Demokratike do të përçat, do ndahet në dy pjesë, dhe nëse Zoti Berisha do të vazhdoj si që ka nisur, do të thënë pa kryuar ura dialogu, po të them që me kushtin që ajtë mbaj kongresin e premtuar, do të dini një gjë që kongresi po mbaj në mënyrë të njashme, pa viston e kryesisë Partisë Demokratike dhe strukturave, është po aq i paligjshëm dhe po aq jo legjitim, sa që ata pretendojnë milesh dhe më shumë. Se për vendimin e Bashës. Për vendimin e Bashës. Dhe po të vijë njëre statutin, dhe unë ftoj që të lexohet statuti Partisë Demokratike, kur bëjnë emisionet dhe trajtojnë të ideja, do të vijë njëre që ka klauzolat të cilat e blokojnë tërësisht mbajtjen e një kongresi në mënyrë të njashme. Pra, lehtësisht, si ku të shkojnë në gjykat, e ka automatikisht të humbur qoftë ai dhe gjyqtari i fundit i pa kaluar në veting, do të thënë. Ose dhe i kaluar në veting, por nuk ka rëndësi ajo, por e rëndësishme është që
vetë statuti i Partisë Demokratike që është dhe kushtetuta e partisë e pengon mbajtjen e institutit. Nuk është kaq sa që thot Flamur Noka apo miku im Flamur Noka apo tjerë që kemi firmat e 80% të antarëve të Partisë Demokratike dhe po kemi dhe të drejtën legjitime të mbajmë kongresin. Nuk funksionon kështu. Partia është një institucion dhe ka rregullat e veta të sankcionuara në kushtetutën e vet. Ça duhet të them tjetër? Ça ka rënë sy këto ditë? Ka rënë sy doli një lajm sikur dikush që nga përkrasit e bashës pasi ka thënë dikujt që shiko mos e firmosin atë se nuk do të merrni vizë amerikane. Tani këto janë lojra dhe shaka që po është bërë në kuadrin personal të individit midis shokëve dhe miq. Po ajo që vëre unë është kjo, tjetra, që ka pa diskutim shumë njerëz drejtues të Partisë Demokratike, por sidomos i thartë zoti Berisha, shumë afër stafit ti. Ma dje dhe njërë si se su takon fare të meren me këto punë të Partisë Demokratike, të cilët shkojnë në bazë, fut këtu deputet kryetar Degësh, si që ndodhi të përmënda dhe erë në kaluar në emision, në rasin e Gjirokastës, ku deputeti kryetari Degës dhe disa individet tjerë, të ardhur dhe nga presidenca ma dje, shkojnë në Gjirokastër, i marrin në telefon njerëzit, ma dje u bëjnë depresion. I marrin në telefon jo njerë, kur e marrin refuzimin që nuk duhet afirmos, po i marrin prapë dhe nuk lodhen. Pra dhe ky është një farë presioni që ju bëhet këtyre njerëzve që për te vullnetet e tyre, duke i joshur me të mirat ju do të vim, po mori partinë Berisha, të firmosin, do e thënë, formularin. Unë po ju them që ai formular është nul. Ai formular nuk është bërë as të përputhje me rregullat që do donte, sepse që të kalojë një kongres do për të shkarkuar kryetarin do një mocion mosbesimi. Mocioni me mosbesimi të kalon në Këshillin Kombëtar. Në Këshillin Kombëtar, që të mbledhë Këshilli Kombëtar kërkon miratimin e kryesisë. Nëse flasim për gjërat ligjshme, për aktet ligjshme, dhe kërkohet dhe që ky mocion të miratohet për të kaluar në kongres, duhet shumica e votave të antarëve të Këshillit Kombëtar. Pra që është një rrugë e vështirë. Ka dhe disa klauzola të tjera në aspektin formal të organizimit të kongresit që e pengojnë mbajtjen e kongresit nga njerëz ose nga struktura informale, siç është në rastin konkret. Të gjithë këta janë antarë të Partisë Demokratike, po jo kushdo ka drejt të bëjë. Është njësoj si se një familje që jo të gjithë antarët e familjes mund të shkojnë dhe të shkojnë në kuzhinë të gatuajnë gjithë njerësh. Se s'ka as kohë, as vend, as mundësi, dhe jo të gjithë janë kuzhinjerë që mund të gatuajnë atë darkën e dur. Prandaj, këto mendoj që është më shumë një lëvizje populiste, voluntariste, i qëndroj, vazhdoj të i qëndroj asaj që kam thënë gjithë në partë, që zoti Berisha e përdor për interesa personale gjithë këtë skem që ka krijuar, ashtu e nisi dhe në mënyrë personale. Një qofë se janë gjitha këto pa mundësi kur u shkuar. Dhe është duke u imponuar, kërkon që në përmjet sasis, prandaj rendin pas sasis e firmave, të thotë që ky është vullneti i shumicës së antarëve të kongresit. Ndërkohë që sasis, sikur 99% të jetë dhe 1% të jetë kundër, nëse nuk kalojnë këto etapa institucionale, kongresi është nul. Është nul. Kështu që kam për të drejtuar në fund fare, kam për të drejtuar gjykatës dhe dihet që gjykata do të në gjykatë ndahet historia. Unë do flas më pak se lëndë për shkak se lëndë e preku. Gjëja që më bën që të të vështrimin është problemi shumë i madh që Partia Demokratike, që nga fillesa vet ka qenë front kundër komunizmit, dhe ja ku jemi në vitin 2021, nuk arriti dot që të ishte parti e qendrës djathtë, nuk arriti dot që ta shpërbënte këtë front dhe të kishte një thel, një kor tamam i cili të përmbante këtë frymën e djathtë dhe të çonte Shqipërinë në një stad tjetër. Dhe mbi gjitha, emancipimi i militantëve të pjesës së djathtë, ashtu si përmendimin tim dhe shumicës pjesës majtë, lë jashtëzakonisht për dëshiruar. Dhe çdo të thotë, thjesht ky akt shumë i madh që është akti më i madh i Partisë Demokratike mbas gati 20 vitesh në mendimin tim, po e bën këtë parti që të jetë para një dileme të jashtëzakonshme, para dilemës ekzistencës. Ky është shqetësimi më i madh për këta njerëz që nuk po arrin ta shikojnë dhe nuk është shqetësimi që Zoti Rama po përfiton nga kjo dhe gjithë tjerat. Dhe ajo që ju e përmendët pak e elementi që edhe Zoti Basha tani ka filluar të përdorë element antropologjik të përkatësisë, është jashtëzakonisht ndarës për Shqipërinë, atë që po bëjnë edhe në veri, në një sens që Partia Demokratike, kjo forcë është gati pjesë një strukture e cila nuk ka më identitet, dhe ky është shqetësimi më i madh.
nuk besoj se si do jetë, sepse kjo është një inerci, kjo është një inerci, shumë shpejt do e ketë dhe majta, por nuk di se ku do shkojnë këto ndarjet. Do ketë mundësit nga kjo nebulos të formohen parti të cilat kenë ideologi, apo do rrjedhen kështu. Partia Demokratike do në hapi shembullin e parë, u nuk shkoj deri këtë dy ndarjet Partisë Demokratike, po shikoj një rrudhje të jashtëzakonshme të Partisë Demokratike. Kam shprehur disa herë, thot Basha, dhe shpreh përsëri keqardhjen time për shpalljen non grata të Sali Berishës. Kam mbështetur dhe mbështes përpjekjet e tij për transparencë dhe drejtësi. Kjo është çfarë ka folur sot në mbledhjen e grupit. Për fat keq, ai po kërkon ta lidh shpalljen e tij non grata me fatin e Partisë Demokratike. Në një anë ai po thot nuk do të votojmë vendimin e qeverisë amerikane për shpalljen e tij non grata. Nga ana tjetër po kërkon të votojë vendimin e Lulzim Bashës, që është marrë në respekt të vendimit të Shteteve të Bashkuara. A nuk është e njëjta gjë në aspektin e pasojave politike për PD-n? Për te tymnajave, plani i tij, nëse do të flitej për një plan, është ndërrimi i Partisë Demokratike në një bunker anti-amerikan për interesin e tij. Kjo është ajo çfarë thot Basha sot. Se të kam thënë, sa herë që më ke ftuar, që ka rastisur që ka qenë për këtë temë, ka thënë që unë jam i parti tjetër dhe normalisht i lë... Më ti forë si PD pasuri kombëtare. Te kjo punë e PD-s. Tani, sot do flas pak. Nuk do flas shumë, sepse praktikisht nuk ja lejoj dot vetes të flas shumë, s'kam asnjë kontribut të PD jam, s'kam qatëm. Landi ka kontribut. Flet. Pra, nuk e kam unë këtë peshën për ta folur. Por, ashtu si unë e gjykoj, situata sot në Partinë Demokratike është produkt i një zinxhiri gabimesh që datojnë që në 2013. U ka dashur që Sali Berisha, në momentin që u tërhoq dhe u vendos Zoti Basha në kryet Partisë Demokratike, të çmontohej si entitet politik nëpërmjet një dialektike deri diku antagoniste, politikisht po flasim. Çfarë do thotë? Duhet hequr i vjetri që të vi i riu. I vjetri brenda të riu, i vjetri do kalbi dhe të riu. Kjo nuk u pranua asnjëherë. Kjo s'u bë ndonjëherë. Dhe madje Basha në librin e tij thotë që ne konservatorët duke vrasim babain. A bra. Tani mosbërja e kësaj solli këtë momentin tjetër tani. Duke e lënë atë që të ket akoma forcën që ka pasur përpara, tani po i kthehet Zoti Basha. Duke shfrytzuar dobësinë e Zotit Basha, duke shfrytzuar edhe le të themi gabimet e bëra humbje. Justifikim dobësie është në fakt se kemi rastin e Merkelit. Kryesoria janë humbjet që ka pasur dhe ato janë ato që po në fakt ata që po dalin sot më tepër se sa mbështetës Berishës e lexoj unë nga jashtë. Janë të pakënaqurit e Bashës. Kjo është më shumic, po. Pra janë të pakënaqurit e Bashës. Tani çfarë po ndodh në Partinë Demokratike? Shiko, është një proces biologjik shumë i shëndetshëm për shoqërinë shqiptare. Nuk humbet shoqëria shqiptare as opozitarizmi në Shqipëri se fundja dhe u shkri një parti politike. Dhe u qa një parti politike. Ky është një rrugëtim shumë i shëndetshëm demokratik që Partia Demokratike ka fatin e saj të keq të jetë pararoje ti. Pra, këtu duhet krijuar ajo që mungoi për 8 vjet ishte një opozitarizmi tradicional produktiv. Pra, po themi opozitarizmi që prodhon produkt në fund fare. Jo thjesht opozitarizmi për hir të opozitës, por që prodhon produkt, të cilin Zoti Basha nuk e arriti dot. Atëherë evolucioni i shoqërisë e solli Zotin Basha në një pikë të tillë që tani zotëri mund të humbasësh dhe partinë. Blandi thot 99% janë kundër. Por Basha pastaj bie të mbaj vetëm. E mora si rast për ta ilustruar. Sigur edhe të jetë 99%. Sigur të jetë, praktikisht ai do ta mbajë procedura. Meqë i referojmë. Problemi është që aty mbetet vetëm vula pastaj. Se partinë Por nuk është kështu, se partia nuk është e nda në këtë lloj forme, do me thënë si që të duhet. Dakor, nuk e kam për... Dhe unë vi nga baza, dje kam qenë në bazë dhe e pash... Nuk e kam për partinë demokratikë, e kam për procesin një pondotë. Pra, edhe në qofë se shkrihet partia demokratikë, edhe në qofë se kryot një parti tjetër, për balë partisë demokratikë, kjo është proces demokratikë. Shiko, ne kemi qënë filizat e partë të një thirje anti-establishment. Morëm, ajsa morëm nga qytetarët. Vota ajsa morëm. Ne po vazhdojmë. Natyrisht që do të rritemi. Natyrisht që me aksionet e fundit, protesta, dalje publike, thirrje, ne po vazhdojmë të rritemi. Dhe këto që po ndodhin janë procese natyrore që ndodhin në çdo demokraci. Qartë. Ose shofare si problem.
Prandaj jam i prirur që ta shikoj çdo gjë si evolucion. Evolucioni i saj. Okej. Okay. Një... Nuk e di nëse Maligji ka ndjekur këto apo jep jashtë jashtë kësaj konjunkture të brendshme të politikës në ka një gjë që e fundit duke, Bego për ta mbyllur. Po. Duke u marr spundo nga kjo që thot Pano që aty janë më shumë të pakënaqur nga Basha sesa realisht i thar përjetshëm të zotit Berisha. Sepse, mirë po, këta janë janë të klasë të zotit Berisha për shkak të zhgënjimit nga zotit Basha. E imaginoni do t'juve se sa i madh do t'jetë zhgënjimi kur ata, në rastin hipotetik, si kur Berisha të marri për dën, kur ta shikojnë partin të izoluar nga faktorin ndërkombëtar, po të izoluar në atë lloj termi, më shumë se sa që e kemi ne të shprehur në Shqip. Dhe kur të shikojmë pasaj që zhgënjimi tyre, e për më tepër nëse vetë zoti Berisha bëhet kryetar partie, po qoftë edhe një delfin që do ta vë zoti Berisha, e njëjtë zhgënjimi tyre do të jetë katastrofal. Do të thonë atëherë do ata do thonë ne smiremi më me parti politike. Jo, jemi ne. Do të thonë jo, ti pse na nxjerrën koalicionin e evolucionit? Por ka një gjë që duhet të pohuar. Ajo që duhet bëj zoti Basha sot, në termat e një konteksti të ri ku gjendet, që është kryetar jo me bashkëkryetar, as si shta Mark Marku i punësuar i kryetarit de facto, kryetarit real, ajo që duhet bëjë zoti Basha është kjo që duhet të artikuloj tezat e veta si kryetari pavarur, si kryetar real dhe legjitimi Partisë Demokratike. Çfarë do të bëjë ai me Partinë Demokratike? Cili do të jetë projeksioni për ta sjellë Partinë Demokratike në pushtet, si e koncepton ai? Pra, dhe cila do të jetë qasja e re, moderne, ndryshme nga berishizmi. Se shikohet pak, loja është bërë shumë interesante. Vetë Berisha, po përpiqet tani të çbëj berishizmin. Dhe duke berishizmin, jo, se dëgjova edhe sot unë tek syri.net, ata mitë e mi, edhe tut, që thoshin që berishizmin e quanin si diçka shumë të mirë. Sepse ja Berisha krijoi berishizmin. Në fakt berishizmi të çon në fitore ta flamurnoga. Berishizmi çfarë është? Berishizmi është një model autoritar i drejtuarit partisë dhe të shtetit në kushtet e një demokracie hibride. Nëse ne jemi në para sfidave të reja, sfidat e reja cilat janë? Sfidat e reja janë ato që nuk të lejojnë më të vendosesh në kontekstin me ose mik ose armik, por janë në kontekstin që të vendosesh me lidhsën dhe mik po dhe armik, sepse demokracia tek e fundit është bashkëpunim, është tolerancë, është pjesëmarrje, është dhe debat, natyrisht debat, po jo luftë. Dhe cila ishte alternativa e fundit e mbylla që ofroi Berisha prap tani si i ri, që është përveç hapjes së partisë këtyre të tjerave, që janë teza që në fakt i ka artikuluar te zoti Basha shumë kohë më parë, por nuk i bëri dot. Cila është ajo që risia që tha Berisha, është e vjetra e tij. Ka një mënyrë, tha, për ta përmbysur ramën, tha, dhe ky është revolucioni. Pra të çojmë të gjithë ta përmbysim revolucion. Me revolucion. Gjë që është tërësisht e papranueshme dhe është tërësisht jashtë këtij konteksti demokratik dhe jashtë kontekstit në cilin të vendosit dhe partneritet ndërkombëtar. Ka një problem thelbësor, tha diçka interesante, unë nuk e kam lexuar librin e zotit Basha, që thotë ne konservatorët, njerëzit e vetë, përkthyen librin e një ideologu të zdjathës dhe për t'i bërë qefi, nuk thon si të bëhet e djatha, si lind diçka e tillë, si të bëhen konservatorët, po si të bëhen djathët, një libër i Scruton. Që ju thoni që ai thot konservator, ndërkohë Berisha e artikuloi konservator, ndërkohë kjo është parti, po, ndërkohë që kjo është partia e qendrës zgjatë. Do thonë këta njerëz, ndryshe nga Landi që mundohet ta shikojë në mënyrë ideologjike, nuk din çfarë parti e kanë. Qartë. Dhe ne flasim për gjë krejt tjetër, duhet të gjejnë identitetin. Bashkë do të gjejnë identitetin. Kur ka mos e ka kur ka dalë Berisha dhe kërkon identitetin. Identiteti i asaj partie është berishizmi. Më mirë. Pra Basha sot është një replika e berishizmit. Rama sot. Çfarë është replika e berishizmit? Çfarë është berishizmi? Berishizmi është autoriteti i njëshit. Pra kjo është ajo që ka. Ky është problemi tamam që thotë. Lama sot është replika e Berishës. Mënyra autoritare të qeverisë. Meta sot është replika e Berishës. Berisha, berishizmi këtu është fenomen. Do vazhdojmë ta diskutojmë. Do e mbyllim këtu këtë pjesë bisede më të shkurtër se sa të tjerat për politikën e ditës. Kemi pasur më shumë vëmendje te zgjedhjet në Kosovë, në zgjedhjet vendore të ditës djeshme, natyrisht kanë një raund të dytë në datën 14 nëntor. Falenderoj Agon Maliqin që ishte me ne në studio, falenderoj Pano Sogon, falenderoj Ben Andonin, Roland Bekon gjithashtu, falenderoj Adri Nurellarin dhe Dardan Molligjan që i kisha nëpërmjet Skype-it, juve që na ndoqët. Do të rishihemi të mërkurën në orën 22:30. Deri atëherë mirupafshim.